Shkohu me ne, nga 9 deri me 13 maj, bashkë me ju do të shënojmë ditën e Evropës. Bashkan gjithë ju aktiviteteve tona për një të ardhme të gjelbër dhe digitale për të rinjtë tanë. Eja dhe për jetot të ardhme në Lëviz Shumëris në Prishtin dhe bëhu pjesë aktiviteteve tona të gjelbra dhe digitale në shtëpinë e Evropës në Prishtin. Testo një hurin tënde për teknologjin dhe energjin e gjelbër në shtëpinë e Evropës në Mitrovicë të Veriut dhe fito çmime. Bashkohu me ne në takimin me ekipin Evropë në qytetin Pranteje. Dhe nëse kërkon një të ardhme në TIK, eja të takosh kompanitë më të mëdha të TIK-ut në shtëpinë e Evropës në Prishtin. Bëhu pjesë të ardhmes së gjelbër dhe teknologjike. Na ndiq në Facebook për detaje rreth secilit aktivitet.